Protestat e artistëve dhe akuzat e opozitës nuk kanë bindur qeverinë të tërhiqet nga reforma në institucionet e kulturës, e cila nisi me drejtoritë rajonale të trashëgimisë kulturore për të vijuar me teatrin e operas dhe atë kombëtar. Kryeministri Edi Rama i ka dalë në krah vendimit të marrë nga Ministria e Kulturës, duke cilësuar reformën një domosdoshmëri për të vlerësuar artin mbi merita dhe për t'i hapur rrugë talenteve të reja. Plani ynë një reforme tërësore të institucioneve të artit dhe të kulturës, të institucioneve publike, cilat duhet jenë gjithmonë e më shumë të hapura ndaj risive dhe ndaj talenteve dhe nuk mund të jenë përveç se hapësirat ku hierarkinë e vendos merita, e vendos publiku dhe asgjë e paracaktuar më parë në çfarëdo forme qoftë ajo, sepse le ta themi hapur, në këtë aspekt jemi shumë mbrapa botës dhe Europës ku duam të integrohemi dhe në këtë aspekt kemi shumë për të bërë dhe mund të bëjmë shumë më tepër sepse nuk na mungon cilësia e burimeve njerëzore, dëshmitë e njerëzve që për shkak se konsiderohen të shkuar moshe, apo për shkak se konsiderohen shumë të rinj, detyrohen ta lënë skenën, ose të mos hypin dot në skenë, janë të shumta dhe të tepërta për një vend vogël si Yni. Kryeministri ftoi artistët të përqafojnë reformën. Ne do ta çojmë përpara këtë reformë duke dëshiruar që të përfshijm sa më shumë mendje, sa më shumë zemra, sa më shumë ide dhe vullnete. Për të shprehur mbështetjen e qeverisë dhe e kulturës, Rama ishte i pranishëm për të dytën ditë ravazi në Festivalin e Librit dhe Artit, ku çmimi Dani Shukriu i shkoi autorit Armando Luli për veprën Never. Që prezantoi veprën Never të mandit në këtë festival.